momenti që shëmtojmë në ekran, ashtu si që konfirmoj edhe kolega Dëshamir Biçaku, janë në forcat Shqiponia, cilët ndodhen pra në momentin arestimit të deputetit Mark Froku. Këto janë pamjet, cilat janë ekskluzive ta një report, po i shohim në këto momente në ekran. Janë forcat Shqiponia, cilat arestojnë deputetin Mark Froku. Këto janë pamjet që shohim, është ambient edhe një biznesi, në fakt, biznesit të Mark Frokës që shohim. Janë pamje ekskluzive, siguruara nga një report, shojme edhe avokat, pamje që ka siguruar një report, janë pamje të filmuara nga një report, në zonën e Mistomames, në biznesin e Mark Frogut, shojme edhe avokat që lëvizin, është zotë i Gens Gjokutaj, një avokat i njohur në fakt që është të omende, shojme edhe forcat e policisë, gjithë personajët që janë këto pamje, cilët komunikojnë, zhvillojnë komunikime telefonike, këto janë pamjet që janë filmuar nga objektivi kamerës e televizionit të një report, është momenti i arestimit të Mark Frokut. Pra i shohim, këto janë momentet, shohim është deputeti Mark Froku, i cili edhe komunikon në këto momente, momentet arestimit dhe në pas futet edhe nga uniformat blu në një automjet, për të lërguar në forësat Shqiponia, por në gjemë tam ambient nëse kuptojmë nëse ka tëmë diqka edhe marë të rotu në ta të mjetë ndodhet në meni që është lërguar pas arestimit i shëgjuar nga forësat Shqiponia cilat që teksoj dhe kolegë në shëmë diqa në të në të arestimit. Apokat i kemë të Gjokutaj që duket në ato pamje, është momenti arestimit të zotit Mark Froku. Nuk është ka bërë ndojnë rezistencë, le temi edhe i dëshkruar në fiturin e ti, por i është bindur efektive të policisë për të futur në automjet, pavarësi se ka pasur e diçka për të komunikuar, do të shohim edhe njërë pamjet dhe momentet egzakte të ndalimit, pra të shoqërimit, zotit Mark Froku. Ky është momenti, pra shoqërohet nga efektiv policisë, tu ka diçka për të komunikuar me dikë, nuk e kuptojmë në fakt se me kë, nuk digjohet, në të ishte me interes nëse se u dukë që zotit Froku komunikoj me dikë, nuk gjohet se qëfar ka thënë, janë forësat Shqiponia, avokat kanë qënë të pranishëm, është avokat zotit Froku, se Gens Gjokutaj ka qenë avokat i vllajt të Arben Froku në gjyqin Lamaj, edhe një avokat tjetër që shohim në pamje, Sejmir, zoti Sejmir.